Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ këtu në ekranin e kanalit 7. Ndër të tjera në lajme do të ndiqni. Parlamenti vendos të miratojë reformën zgjedhore në datën 1 tetor, majoranca I kujton opozitës se ka edhe një javë kohë për propozimet në Këshill. Kryeministri premton pagën minimale 30.000 lekë, javën tjetër vendoset rritja e rrogës për mjekët dhe mësuesit, kemi dhe 3 programe për punësimin. Nxënësit ankohen për shkollën me turne, qëndrojnë në klasa deri në mbrëmje dhe nuk arrin të mësojnë për shkak të orëve të shkurtuara. Arestohet një 44-vjeçar I kërkuar nga Italia për trafik droge, ndërkohë OFL I kërkon deklarimin e pasurisë një prej miqve të Emiliano Shollazit. Rikthehen emocionet e UEFA Champions League në platformën Trig me sfidat e para të fazës së play-off, sot në mbrëmje 3 takimet e tjera. Vejojmë më tej me lajmet. Kodi zgjedhor do të miratohet në 1 tetor. Majoranca ka depozituar draftin me propozimet e saj, duke e bërë të qartë se nuk do të kërkojë mendimin e Odirit. Përfaqësuesi I socialistëve në Këshillin Politik Damian Gjiknuri u treguai prerë kur tha se nuk do të ketë koalicione sipas modelit që kërkon Partia Demokratike. Parlamenti ka vendosur të miratojë reformën zgjedhore në seancën e 1 tetorit. Majoranca ka depozituar tashmë draftin e ndryshimeve në kodin elektoral në parlament. Dhe antari socialist I Këshillit Politik Damian Gjiknuri ka sqaruar se opozita ka dhe një javë kohë për të sjellë propozimet e saj. Në të kundërt, reforma do të votohet në parlament, pavarësisht qëndrimit të Partisë Demokratike. Derisa të shkojmë në seancë për miratimin e ligjit, ne do ta presim. Këshilli është I hapur, nëse Partia Demokratike ndryshon qëndrim dhe vinë me propozime konkrete në tavolin, natyrshëm që do të konsultojmë ato, siç kemi bërë me ndryshimin e kushtetuesit që I kemi pritur deri në ditën e fundit përpara se kuvendi të shprehë me votë. Gjiknuri ka përsëritur se nuk do ta firmos kërkesën e PD-s për t'u drejtuar Odirit. Te Odiri nuk shkohet as me probleme abstrakte, as me sherrë politike, te Odiri shkohet me qëndrime legale. Kur kanë mbetur dhe 7 ditë kohë nga votimi në parlament, Gjiknuri sqaron se çdo çështje është e negocueshme, por koalicione siç I kërkon opozita nuk mund të ketë më. Por janë disa parime që janë vendosur, për shkak çështja e koalicionit është diçka që është adresuar dhe më parë dhe shqetësimi I Partisë Demokratike është ngritur dhe më parë dhe kushtetuta e Shqipërisë dhe fryma e saj dikton që në zgjedhje të drejtën për të paraqitur kanë partitë politike dhe zgjedhësit. Kjo nuk pengon që partitë politike të mund të formojnë aleanca dhe koalicione të tyre, por ata do të paraqiten si gjithë të tjerët me një listë. Aty në listë pastaj mund të vendosin se si do të ndajnë vendet e tyre në listë për të drejtuar dhe elektoratet të tyre se kush janë individet në listën e koalicionit të djathtë, të cilët respektivisht përfaqësojnë partitë caktuara të koalicionit. Por formulë si ajo që ishte nuk ekziston më. Por socialistët janë të gatshëm të tërhiqen nga niveli pragut I kritikuar nga deputetët që kanë dalë nga listat e PD-s dhe LSI-s. Ne menduam 3% duke u nisur traditës së Shqipërisë dhe tradita e tillë ka qenë qoftë dhe pragu rajonal ka qenë 3%, megjithatë jemi të hapur për formulime alternative dhe jemi të hapur të negocion të diskutojmë me opozitën parlamentare natyrshëm. Siç edhe me ato jo parlamentare. Ashtu si në rastin e ndryshimeve kushtetuese, edhe këtë herë është e qartë se nuk do të ketë konsensus mes PS-s dhe PD-s për ndërhyrjet në kodin zgjedhor. Duke e publikuar të dhënat e Eurostat, mbi shtetet me numrin më të madh të kërkesave për azil në 10 vitet e fundit, kur Shqipëria renditet e katërta, presidenti Meta ka bërë edhe një herë apel për hapjen e listave. Shqipëria nuk e meriton të renditet midis këtyre vendeve. Shqipëria meriton vetëm të ardhme europiane. Mjaft me drejtimin e gabuar të autoritarizmit, arrogancës, korrupsionit dhe marrëzisë, që po I varfëron dhe po I lodh kaq shumë shqiptarët, duke I detyruar të largohen nga vendi, shkruan Meta. Sipas tij, hapi I parë për rikthimin në drejtimin e duhur është respektimi pik për pik I marrëveshjes së 5 qershorit dhe mos devijimi prej saj asnjë milimetër. Gjykatës kushtetuese I duhen edhe 2 antarë që të bëhet plotësisht funksionale. Kuvendi shpalli vakancën për plotësimin e tyre e të njëjtën gjë do ta bëjë edhe presidenti. Por interesi i juristëve është I ulët pasi bëhet fjalë për mandate plotësuese që zgjasin vetëm 2 vjet.
Parlamenti u ka bërë thirrje për të tretën herë juristëve të aplikojnë përvendjen e lëmbosh në gjykatën kushtetuese nga ish gjyqtari Fatos Lulo. Të gjithë ata që duan të jenë pjesë e kësaj gjykate duhet të dorëzojnë dokumentacionin deri në datën 13 tetor. Krahas parlamentit edhe presidenti duhet të rishpall garën për një vend në kushtetuese. Por tashmë pas disa dështimesh është bërë qartë se nuk ka shumë interes për këto pozicione, pasi mandati I tyre është plotësuese zgjat deri në vitin 2022. Por ekzistenca e një gjykate kushtetuese funksionale varet pikërisht nga plotësimi I dy vendeve që I takojnë presidentit e parlamentit. Dhe për këtë arsye, ministri I drejtësisë Tilda Gjonaj premtoi para Këshillit Kombëtar të Integrimit se po bëhet çdo përpjekje për të pasur gjykatën kushtetuese dhe atë të lartë funksionale brenda këtij viti. Janë dy pozicione, dy vakanca të cilat nuk janë shumë atraktive për të përthithur kandidatët të cilët do duhet të aplikojnë gjykatën kushtetuese, por së bashku me partnerët dhe ashtu siç thash me të gjitha institucionet e drejtësisë, të mund të marrim disa masa konkrete, mund të jenë legislative, por njëkohësisht edhe organizative, me qëllim që të kemi të mundur përmbushjen e këtyre dy vakancave me mandat të kufizuar deri në vitin 2022. Fjala e ministres së drejtësisë u shpërnda në rrjetet sociale nga ambasadori amerikane në Tiranë, Yuri Kim, e cila shfrytëzoi këtë premtim për të theksuar nevojën e zbatimit të reformës në drejtësi. Shumë e rëndësishme për të ardhmen në Shqipëri të vazhdoj zbatimin e reformës në drejtësi hap pas hapi, nevojë për të hequr pengesat për të kërkuar zgjidhje praktike. Mos ju dorëzoni kurrë atyre që dëshirojnë që drejtësia të mos vijë kurrë. Por diplomati amerikane nuk është e vetmja që apelon për zbatimin e reformës e ngritjen e gjykatës kushtetuese. Ambasadori gjerman në Tiranë ka biseduar me kryetaren e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, Vitore Tushën, për plotësimin e vendeve bosh në këtë gjykatë. Unë shpresoj se me plotësimin e vendeve të tjera të rivendoset mundësisht menjëherë funksionaliteti I gjykatës kushtetuese. Ky është një kriter I rëndësishëm edhe për çështjen se kur do të zhvillohet konferenca ndërqeveritare për negociatat e pranimit në BE. Aktualisht gjykata kushtetuese ka vetëm 4 anëtar, por I duhen së paku 6 që të zhvillojë seancë plenare e të jetë plotësisht funksionale. Kryeministri Rama premtoi sot rritje të pagës minimale në vlerën 30.000 lekë, ndërsa javën e ardhshme do të caktohet rritja e rrogës për mjekët dhe mësuesit. Kreu I qeverisë tha se po punohet edhe për rritjen e punësimit pas goditjes së biznesit nga pandemia. Javën e ardhshme mësuesit dhe mjekët do të mësojnë se sa përqind do të rritet rroga, e kushtëzuar edhe nga një prej rregullave që imponon kodi I ri zgjedhor që 4 muaj para zgjedhjeve nuk mund të rris paga apo pensione. Qeveria po zinton të përmbush premtimet e artikuluara gjatë muajve të fundit. Në javën e ardhshme do të jemi gati ta publikojmë rritjen masive të rrogave për mjekët dhe kur unë përmenda mësuesit pash reagime që keni premtuar për mësuesit që do rritet 40%, ku e keni 40% dhe ne do t'i bëjmë llogaritë. Edhe kur të publikojmë rritjen e pagave për mësuesit, jemi duke definuar edhe atë mas që ka qenë një nga objektivat tona dhe që po vinë drejt realizimit që është vendosja e pagës minimale 300.000 lekë. Studimi për rishikim të sistemi taksimit progresiv po vazhdonë, besoj dhe aty do kemi konkluzione pozitive. Me cilësimin si lajmë të mirë të pasurit në numrin më të ullët të papunësis për shkak të pandemisë, Kryeministri Edi Rama tha se në vëmendje të 3 programeve të nxitjes së punësimit, ku shteti financon pjesërisht pagën minimale dhe të plotë sigurimet shoqërore shëndetësore, do të jenë ata persona që humbën përfundimisht vendin e tyre të punës si pasojë e COVID-19. Nga qershori 20.000 prej 33.000 personave që humbën vendin e punës gjatë karantinimit të punësohen. Një nga mënyrat për të siguruar një vend pune do të jetë përmes e-Albania, ku tani më ka nisur regjistrimi I bizneseve të para përfituese. Biznesi I vogël shprehet I kënaqur me vendimin e qeverisë për heqjen e tatim fitimit dhe tatimit të vlerës së shtuar. Heqja e taksave do të ndihmojë ekonomitë familjare të dëmtuara nga pandemia, por Fondi Monetar Ndërkombëtar shprehu rezerva për nismën e qeverisë. Dy masa drastike të heqjes së tatim fitimit dhe të VSH-s, biznesi I vogël I vlerëson si një ndihmë të konsiderueshme, që do t'jap frymarrje të madhe kryesisht ekonomive familjare. Madje sipas tyre, qeveria është e vonuar në këtë nismë. Praktikisht është një ndihmë e madhe, realiste, që do t'i vijë biznesit shqiptar, sidomos të vogël dhe të mesmit, do t'i vijë ndihmë për lehtësuar barrën fiskale. Lehtësohet shumë barra fiskale për biznesin e vogël dhe të mesëm dhe lehtëson shumë procedura të biznesit nga ky ligj që ka dalë. Këtë ligj që nxori
apo që aprovoj parlamenti, ti se bërë kohë për para, sepse ka pasur efekte mjaftë të renda. Të dy këto masa pritë të kenë në buxhet një efekt prej 5 miliard lek. Numri 2 Ministrisë të Financave, Vasili Kavjero, thotë se nismat kanë në fokus. Ringritjen e ekonomive familjare, ndërsa do të nxisin dhe punësimin pas goditjes nga tërmeti dhe pandemia. Por ne shikojmë që ka ende vend dhe ka ende nevojë për të ndihmuar, për të rimëkëmbur ekonominë e tyre të vogël, pasi bëhet fjalë për biznese që janë ose me vetëpunësuar me papunëmarës apo me dy ose tre të punësuar. Pra toka që ka nevojë që të kenë një cash flow, të kenë të garantuar përditshmërinë e vijimit të aktivitetit të tyre apo dhe rritjes graduale të këtij aktiviteti. Pra ka një të ardhur të munguar e cila është në shifrën ndër 4 miliard nga tatimi mbi vlerën e shtuar dhe një të ardhur të munguar rreth 800 milion lekë për sa i takon tatimit mbi fitimit për të gjithë fashën e tatim paguesve deri në qarkullimin 14 milion lekë. Më herët FMN ka kundërshtuar këto nisma, pasi sipasaj gërryen bazën tatimore në periudhën afatgjat, ndaj dhe miratimi i tyre nuk ka gjetur konsensusin e plot të institucionit financiar. Fondi monetar ka shkruar më shumë rezerva për tatimin mbi vlerën e shtuar, sepse në skemën që ata kishin propozuar ishte që tatimi mbi vlerën e shtuar individët apo subjektet që do jenë subjektet e tatimit duhet ishin deri në nivelin e xhiros 8 milion. Pra, mbi 8 milion, pra mbi 8 milion lekë do jesh subjekt i tatimit mbi vlerën e shtuar. Ne në fakt subjektet që cilët do t'jen subjekt të atim për vlerën e shtuar janë mbi 10 milion lekë. Të dy masat nisin efektet nga një anari vitit ardhshëm, duke dëshmuar qartë se pavarësisht efekteve pozitive për biznesin, nismat kanë karakter elektoral. Gjykata caktoi arrest me burg për 61 vjeçarin Hil Simoni, i cili aksidentoi me makinë fqinjën. Nga spitali i traumës e plagosur akuzoi 61 vjeçarin se tentoi ta vriste, por ky i fundit i ka mohuar akuzat. Detaje rënqethëse ka treguar Katrina Hila, gruaja e cila u përplas me makinë nga fqinji i saj para pak ditësh në Gur të Zi në Shkodër. Nga spitali i traumës, ku pritet që t'i nënshtrohet një operacioni për shkak të plagëve të marra si pasojë aksidentit, Katrina tregon se Hil Simoni kishte qëllim ta vriste. Sipas saj, pas aksidentit, 61 vjeçari ka zbritur nga automjeti dhe ka tentuar që t'i nxirrte syt me duar. Ai ka marrë kthesën e makinës në shpejtësi, kontenien këndaj më ngodhi 1 orë më tepër këndaj në makinë. A u rizat nia, ka kokë edhe nuk ka kokë. Ka, vjeshtë në qëllusit. A qëllën të vërstit më në shtilma, glushtë, unë bërë edhe në së dhe, ka sajtë shëllë pa ike pa pështet. Më në jasur për pëllë herëna, karo, më në ka ike, këse ka shku zdigjo. Nga ana tjetër, gjukata e Shkodrës kalon në burg 61 vjeçarin Hil Simonin. A i hodhi poshtë pretendimet e fqinjës duke thënë se ngjarja ka qenë aksidentale. Si pas ti, aksidenti ka ardhur për shkak se nuk ka mundur që ta kontrolon të mjetin pasi rruga nuk ka standarte. Por, prokuroria dyshon se Simoni ka tentuar që ta vriste fqinjën e ti për shkak të përplasjeve të hershme mes dy familjeve. I akuzuari ka thënë se debatet i kanë mbyllur prej kohësh, madje a i shtoj se para një ave ka konsumuar kafe me burrin e Katrinës. Operacioni Forca e Ligjit ka shënjestruar një prej organizatorve të trafikut ndërkombëtar të drogës nga Turqia në vendin tonë. OFL ka kërkuar justifikimin e pasurisë së tij dhe 3 të dënuarve të tjerë. Forca e Ligjit, operacioni policor, këtë radhë është drejtuar një prej personave me një dosje penale të pasur. Lutfi Shabani, brenda 48 orësh, i duhet të justifikoj pasurinë e tij. Shabani, sipas dosjes së tij penale, ka shërbyer në disa rrjete të trafikut të drogës në vend. I njohur ndryshe si Ben Çami, ai është jo vetëm një mik i Emiliano Shullazit, një tjetër personazh i të njohur të botës së krimit në vend, por edhe i disa grupeve kriminale në Durrës, ku edhe ka vendbanimin. Fillimisht ai ishte arrestuar për një sasi të konsiderueshme ashashi në pikën kufitare të Kapshticës, ndërsa në 2016-ën Shabani akuzohet si organizator i trafikut ndërkombëtar të heroinës nga Turqia në Shqipëri. Ai u prangos nën akuzën e trafikut ndërkombëtar të drogës. Por OFL i ka dërguar një formular vetë deklarimi edhe Fatos Gjambazit, banues në Korçë dhe i dënuar me veprën penale të trafikimit të të miturve kryer në bashkëpunim, si dhe një tjetër personi, Besnik i Merajt me banim në Durrës, i cili ka qenë i dënuar më parë për vjedhje me armë.
Kontrollet e policisë në të gjithë vendin kanë vënë në pranga 24 persona, mes të cilëve një 44 vjeçar të shpallur në kërkim ndërkombëtar. Gramos Zeneli, I cili mban edhe 3 emra të tjerë, do të ekstradohet drejt Italisë ku është dënuar për trafik droge. Të paktën 75 pika kontrolli kanë ngritur në 24 orët e fundit policia e shtetit në akset rrugore nacionale, në prindësi të qyteteve dhe në akset kryesore rurale. Më së shumti janë goditur shitës droge në doza të vogla në Tiranë dhe në Vlorë dhe në Korçë. Gjatë këtyre kontrolleve në Sukth, u kap një djalë 14 vjeçar që qarkullonte me pistolet pa leje. Nga 24 të arrestuarit, 5 prej tyre kërkoheshin prej kohësh nga policitë vendase, ndërsa një në kërkim ndërkombëtar. Një 44 vjeçar u arrestua në Elbasan për llogaritë Interpol Romës. Dënimi ndaj tij ishte dhënë në Torino vetëm 20 ditë më parë. Ai u dënua për trafik të lëndëve narkotike me 6 vite 8 muaj heqje lirie. Lindur dhe banues më parë në Tepelen, Gramos Zeneli mbante 4 emra, Jorgo Vojtazhyk, Jorgo Zeneli dhe Jan Zeneli. Si pas autoriteteve italiane, a ishte dhe pjesë e një organizate kriminale ku bëjmë pjesë shqiptarë dhe të huaj, të cilët janë goditur në Shqipëri. Zeneli I kishte shpëtuar arrestimit dhe u prangos vetëm pak ditë pas I kishte marrë dënimin. A I do të dërgohet së shpejti në Itali të vuajë dënimin. Për verifikim në ambjendet e policisë lokale në qytetet në ndryshme, u shoqëruan dhe u kontrolluan 49 persona me precedent penal të mëparshëm që nuk kishin dokumenta identifikimi me vete. Zbatimi I protokollit të sigurisë në shkolla ka bërë që nxënësit të qëndrojnë në klasa deri në mbrëmje. Ata shprehen të shqetësuar për orët e shkurtuara, por deklarojnë se gjithsesi parapëlqejnë kthimin në klasa kundrejt mësimit online. Nxënësit e gjimnazit Sami Frashëri, të cilët për shkak të tërmetit e nëntorit të shkuar janë zhvendosur në shkollën Andon Zako Çajupi, e zhvillojnë mësimin pas dite të ndarë në dy turne. Ata thonë se mësimi që zgjat deri në mbrëmje paraqet shumë vështirësi. Mësimi fillon në orën 2 edhe mbaron në orën 5 për një çerek, turni parë. Pastaj turni 2 fillon në 5 dhe mbaron në 8 për një çerek. A është I përshtatshëm ky orar për ty? Tani shumë e përshtatshëm nuk është. Për ti do ishte më mirë, po nuk kemi çfarë bëjmë. Gjimnazistët shprehen se reduktimi I orëve kushtëzon zhvillimin e plot të orëve mësimore me gjithë proceset e saj. Se shpjegimi I lëndës, kontrolli I detyrave, pyetja në mësim apo realizimi I detyrave të klasës. Po zyra s'ka moment si ta shpjegojë mësimin, ose të jap mësimin e ri, ose të shpjegoje, ose të pyese. Është shumë kohë e limituar. Mësimi mund shpjegohet për 25 minuta, thjesht nuk është kjo pjesa e të pyetërës e kontrollimit të detyrave. Nga gjysorë nuk kemi pushime 5 minutëshe dhe direkt ndrohen zyshat. Zyshat vetëm arrin të shpjegojnë, ndoshta mund bëjt disa pyetje frontale, po jo të ngrejta ma me mësim. Por të rinë nuk e shohin si zgjidhje as mësimin në distancë. Për krasim me mësimin online, do normal që është më mirë, bë janë mjaftueshme zyshat përpiqen shumë dhe nxënësit përpiqen të kuptojnë sa më shumë munde për orarin që është dhe për kushtet. Po në këtë kohë është më e mira që kemi, sepse online nuk ishte një zgjidhje, provuam dhe nuk ja dilnim dot. Ndërkohë Almir Gjata, mësues në gjimnazin Petronini Luarasi, thot se gjatë procesit mësimor, jepen vetëm johurit bazë në lëndën e fizikës. Ndërkohë që lëndët realizohen online. Nëse do të trajtojmë me gjithë informacionin e nevojshëm, edhe 60 nuk mjaftojmë. Duke marrë parasysh kushtet që jemi, mundohemi që ne të japim në mënyrë sa më të përmbledhur gjithë konceptet e duhura në lidhje me këtë lëndë. Informatika ne kemi zgjedhur ta trajtojmë online si lëndë dytësore ose djathësi, siç e quajmë. Dhe për të shmangur sa më shumë orët e gjata brenda ambientit, kemi menduar ta bëjmë online. Edhe pse masat janë strikte, mësuesit e pranojnë që rreziku nga infektimi ekziston. Atëherë protokollet jo se nuk zbatojnë, realisht pak në shkolla jonë zbatojnë në mënyrë korrekte, por megjithatë rreziku është I madh. Kuptohet se sa do distanca ndërmjet mësuesit dhe nxënësit paktën të parë nuk e kalon ato distancën maksimale, kështu që risku është I lartë edhe për ne. Në të gjithë vendin janë rreth 180 shkolla që e zhvillojnë mësimin me 4 turne, ndërsa në 380 të tjera procesi është I ndarë me 2 turne. Rastet ditore me koronavirus vijojnë trendin e tyre rënës. Këtë të mërkur, 887 testime konfirmuar 121 të infektuar të rinj. Ndërkohë, në 24 orët e fundit, ndërruan jetë 3 të moshuar në të dy spitalet COVID. Është ulur sërish numri I infektuarve ditore me COVID-19. 121 qytetarë kanë rezultuar pozitiv orët e fundit,
Ndërkohë që numri I personave që kanë fituar betejën me sëmundjen është dy fish më I lartë se I një ditë më parë. Në 24 orët e fundit, 97 janë qytetarët e shëruar, duke çuar në 7139 numrin e qytetarëve që kanë mundur COVID-19. Janë kryer 887 testime dhe janë konfirmuar 121 të prekur me virusin SARS-CoV-2. Tre qytetarë kanë humbur jetën si pasojë së sëmundjes, duke çuar numrin e viktimave nga koronavirusi që nga fillimi I pandemisë në 370. Në 24 orët e fundit, me gjithë përpjekjet e mjekëve, fatkeqësisht nuk e kanë fituar dot betejën me COVID-19 një 70 vjeçar nga Tirana, një 71 vjeçar nga Lushnja dhe një 81 vjeçar nga Korça. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale I shpreh ngushëllimet familjarëve. Ndërkohë në spitale është vënë re një ulje e lehtë e numrit të pacientëve. Ju informojmë se aktualisht në spitalin infektiv dhe atë shef Qëndroqi po trajtohen 189 pacientë. 18 janë në terapi intensive dhe 6 prej tyre janë të intubuar. Ministria e Shëndetësisë rikujton bizneseve dhe qytetarëve se duhet të respektojnë rregullat e distancimit, si dhe të përdorin maskë në ambientet e mbyllura. Të tjera aparatura udhëruan për kurimin e pacientëve me koronavirus tek spitali Shef Qëndroqi. Ministria e Shëndetësisë vlerësoi seriozitetin e situatës dhe tha se pjesë e planit është edhe pajisja e spitaleve rajonale me aparaturat e nevojshme. 10 respirator të rinj njështojnë numrit të aparaturave që po përdoren për të përballuar trajtimin e pacientëve të infektuar në spitalin Shef Qëndroqi. Ministre e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu u shpresi situata e përhapjes e infekcionit është serioze, ndaj po përgatiten për çdo skenar. Jemi përpara një situate e cila është serioze. Kemi rreth 200 pacientë të shtruar në të dy spitalet COVID, por fal angazhimet qeverisë për të fuqizuar kapacitetet spitalore, vetëm në skenarin e parë ne kemi të dedikuar më shumë se 500 shtretër në dispozicion pra të rasteve të cilët kanë nevojë për trajtim spitalor. Sa I përket shtimit të kapaciteteve spitalore për akomodimin e të infektuarve, Manastirliu tha se në një moment të dytë mund të përfshihen edhe spitalet rajonale. Në planin tonë të vjeshtëdimrit kemi forcuar akoma më shumë kapacitetet e spitaleve rajonale duke dyfishuar shtretrit në dispozicion të trajtimit të COVID-19. Ministria premtoi se duke filluar nga viti që vjen, për bluzat e bardha do të ketë rritje të pagave, përveç bonusit special të mjekëve që janë në vijën e parë të frontit me COVID-19. Lideri I opozitës Lulzim Basha u takua sot me mjek dhe ekspert të shëndetësisë për të diskutuar edhe situatës së pandemisë. Kreu IPD teksoj se vendi është në prag të katastrofës dhe nuk duhet humbur kohë me propagandë boshe. Shifrat e fundit të pandemisë koronavirusit kanë shqetësuar edhe opozitën, madje sipas liderit demokrat Lulzim Basha, vendi ndodhet në një gjendje alarmante që do të vijë duke u përkeqësuar. Gjatë një takimi me mjek dhe ekspert të shëndetësisë, ai tha se në spitale personeli mjekësor është I rastkapitur dhe I pambështetur. Rritjen e kapaciteteve testuese, siç e tham, minimumi 5 herë, në gjendjen aktuale ku me 500 testime arrim 30-35% shkallën e infektimit, duhet kemi minimalisht 2500 testime në ditë, çka ja kemi bërë prezente si kërkesë edhe drejt për drejt qeverisë, që në takimet e para të mbledhjes së Këshillit të Sigurisë Kombëtare kur është trajtuar çështja e testimeve dhe mungesa tyre na ka sjellë këtë situatë. Pas kësaj kemi dy çështje të tjera që u parashtruan, atë të hapjes së sezonit shkollor, I cili po hyn tani në fazën kritike, dy javë pasi kanë kemi hyrë në javën e dytë të shkollës, I cila është hapur në 14 shtator, dhe kjo përkon edhe me atë dy javorshin e famshëm të inkubimit. Ndërkohë po shohim infektime masive të mësuesve, personelit arsimor, të nxënësve, dhe s'ka absolutisht asgjë përveç atij formularit të vetë deklarimit që është bërë qesharak, sa ai as të mbron, as parandalon dhe as të kuron. Dhe e dyta është sezoni gripit shtinor, për cilën kemi kërkuar prej muajit korrik që të merren masa për vaksinimin masiv të popullsisë. Për Bashën, Shqipëria është në prag të katastrofës, ndaj duhet një plan shpëtimi. Situata paraqitet në prag të katastrofës. Është e pafalshme që 6 muaj pas nisjes pandemisë,
askush, në veçanti ju, specialistët e fushës, mjekët, dhe pa diskutime dhe qytetarët, dhe pacientët dhe familjarët e tyre, nuk kanë asnjë informacion dhe asnjë siguri çfarë masash janë marrë, çfarë mësimesh janë nxjerrë. Dhe të gjithë konstatimet që kemi bërë gjatë kësaj kohë dhe që po bëjmë sot këtu, të përfundojnë në një dokument konciz pune, pra një plan veprim, i cili të cilin do t'ja paraqisim, mund t'ja paraqisni dhe ju, do t'ja paraqisim dhe ne, politikisht si opozitë. Basha vuri në dukje se Rama, ndryshe nga muaj më parë, kur komunikonte çdo ditë me qytetarët për pandemin, sot nuk flet për gjendjen, edhe pse numri të infektuarve dhe viktimave është shtuar. Disa raste të autopsisë viktimave nga COVID-19 në Kosovë kanë gjallur dyshime për saktësinë të dhënave për koronavirusin. Vërtetimet mjekoligjore kanë zbuluar se në të vërtet pacientët nuk kanë qenë të infektuar. Që nga fillimi i pandemisë, Kosova ka regjistruar 616 viktima nga koronavirusi, por rezultati i disa autopsive ka forcuar dyshimet mbi manipulimin e shifrave. Më i fundit është rasti i një qytetari nga komuna e Istogut, i cili kishte dyshime se motra e tij 71 vjeçare nuk ndroi jetë nga COVID-19 dhe për këtë arsye kërkoi vërtetimin mjekoligjor. Ragip Kajtazi shprehet për Radion Europa e Lirë se provoi që kishte të drejtë. Ditën e tretë në spital më ka njoftuar se motra ka COVID-19, por në vim të terapisë gjendja herë ka qenë qëndrueshme, herë është përkeqësuar. Mjekët më thanë se motra kishte vdekur nga virusi me 9 shtator, por nuk ka marrë asnjë dokument që vërteton se ajo ka qenë pozitive me COVID-19 ose negative. Pas kryerjes së autopsisë, në mostrën e testuar nuk ka prezencë të RNA-s së virusit SARS-CoV-2. Rasti i familjes Kajtazi nuk është i pari në Kosovë. Një rast tjetër ka ndodhur gjatë muajit prill, pas dyshimeve që patën familjarët të një gruaje 39 vjeçare, po nga Istogu, që ishte viktima e 8 nga koronavirusi, kërkuan që t'i bëhej autopsia. Rezultatet vërtetuan se edhe ajo nuk kishte qenë infektuar. Ndërkohë, më pesë korrik, disa familjarë ngritën dyshime për vdekjen e të afërmve të tyre, që ishin shtruar në klinikën infektive si pacientë me COVID-19. Ndërsa më datë 19 shtator, fillimisht u raportuan 3 pacientë të vdekur nga COVID-19, por pak orë më vonë, Instituti i Shëndetësisë Publike deklaroi se rastet e raportuara kishin rezultuar negative. Ndërkohë, në muajin gusht, prokuroria ka nisur hetimin për 6 vdekje të tjera nga koronavirusi, të cilat mendohet se mund të kenë patur të tjera shkaqe. Deri më sot, organet e drejtësisë nuk kanë dhënë detaje që sqarojnë se çfarë ka ndodhur në të vërtetë. Një i moshuar humbi jetën orët e para të mëngjesit në një aksident në aksin Korç-Bilisht. A ishte duke kaluar rrugën e hipur në kal dhe në afërsi të fshatit Neveqisht, kur u godit nga një automjet që drejtoi nga një 27 vjeçar. I moshuari mbeti i vdekur në vend, ndërsa drejtuesi i mjetit u plagos lehtë. Dyshohet se kali u trem dhe i preu rrugën makinës, çka solli dhe aksidenti fatal për të moshuarin. Rreshtjet e shiut që përfshin vendin këtë të mërkur shkaktuan probleme në disa qytete. Brenda pak minutash në Durrës, Lushnjë dhe Lezhë rrugut u përmbytën nga uji dhe u rënduar qarkullimi. Ndërkohë në Konispol, breshëri shkaktoi dëme të mëdha në Pemtari. Ky ishte pamja e Durrësit mëngjesin e kësaj të mërkure. Mjaftuan disa minuta shi që të gjithë rrugët e qytetit bregdetar të mbuloheshin nga uji. Rreshtjet shkaktuan vështirësi të shumta në qarkullimin e këmbësorëve dhe të automjeteve. Situata më problematike ishte në zonën pranë stacionit të trenit, në rrugën pranë shititores Taulantja dhe pranë stadiumit Niko Dovana, por dhe në periferi. Autoritetet vendore u justifikuan si gjithnjë me bllokimin e pusetave, si dhe me rrjetin e amortizuar të sistemit të kanalizimeve. Përmbytje masive u shënuan dhe në qytetin e Lezhës. Rreshtjet e dendura bën që në rrugët e lagjes Beslida të vërshojnë, duke e bërë pothuajse të pamundur lëvizjen e qytetarëve dhe qarkullimin e mjeteve. Edhe në Lushnjë, rrugët kryesore të qytetit u përmbytën, duke bllokuar për disa minuta dhe qarkullimin.
Ndërkohë, në ndryshim nga pjesa tjetër e vendit, në Konispol u regjistruan rreshje masive breshëri. Si rrjedhoi, u shkaktuan dëme të shumta në pemtari dhe sipas autoriteteve vendore, rreth 30% e prodhimeve të agrumeve u shkatruan. Fundi i muajit shtator duket se do të sjellë zyrtarisht vjeshtë në vendin tonë. Sinoptikanët parashikojnë rreshje shiu dhe ulje të temperaturave në të gjithë territorin e vendit, ku në zonat malore ato do të zbresin deri në 7 gradë. Duket se moti i paqëndrueshëm do të vijojë deri në fund të muajit. Sipas sinoptikanëve, java e fundit e shtatorit do të shoqërohet me rreshje dhe vranësira ndaj koshullojnë mbajtjen e çadrave. I gjithë kjo javë mbetur e muajit shtator do të mbyllet me prezencë të vranësirave dhe rrebeshjeve të shiut. Më problematike në fakt do të paraqitet situata gjatë fundjavës ku do të kemi rreshje mesatare dhe lokalisht intensive, ku më të fokusuara do të jenë në zonën veriperëndimore, pjesërisht qendër dhe kryesisht në lindje të territorit. Vjeshta do të sjellë edhe rënje të ndjeshme të temperaturave, ku vlerat më të larta nuk e kalojnë 25 gradë Celsius. Do të kemi dhe rënje të ndjeshme të temperaturave, kemi patur rënje sot gjatë mëngjesit, do të vijë rënja dhe gjatë mesditës, duke luhatur vlera ditore nga 10 deri 28-29 gradë Celsius. Rënja në fakt do të vijojë graduale deri në fundjavë, ndërsa maksimumi jo më shumë se 24 apo 25 gradë Celsius në zonat më të nxehta të territorit shqiptar. Ndërkësh në zonat malore sipas meteorologëve, temperatura do të zbresin deri në 7 gradë Celsius. Përfaqësues të Partisë Demokratike ishin këtë të mërkurë në fshatin Bukç të Fushkrujës për të takuar me familjet e mbetura pas tre nga tërmeti. Familja Jaku tregon se prej 10 muaj shjeton në çadër dhe nuk e di se kur do të rindërtohet shtëpia e shkatruar. Që pas tërmetit të 26 nëntorit, 7 antarët e familjes Jaku në fshatin Bukç jetojnë në çadër, pasi banesën e tyre akt ekspertiza e klasifikoi DS4. Kryefamiliari Martin Jaku i tha përfaqësuese së opozitës e institucionet shtetërore i kanë kërkuar 5.000 euro për rindërtimin e shtëpisë. Do mi le ndërtimi se inxhinierin dhe ustallart i bëjmë nga jashtëtit. Shkohet e në bashki e thatë ne nuk në ka pru zyrtare, le ndërtimit ba 5.000 euro, a nuk më një 5.000 euro. Shtetit. Unë veti pesti, dy motrat, shtatë, qiton, jena kandandesi shton, edhe nuk kemi asë një shprese. Ish deputetja Partisë Demokratike, Oriola Pampuri, unjo më nga afër dhe me shqetësimet e familjes Preni. Kaso e ka nënë mujtë të më zhvitin, su ka pak u shmo, asë ka bashkia, asë ka komuna. Shpinë nga nëzjetë dhe së katërë. Që ditën e tërmeti, do më thënë që nga tërmeti, ne vejetojmë me atë kontinjerë që ne i kanë sjellë, por me kushtet vështira. Dërë të shisë kina pa gjo, për shumë që me arë me thonë se do botë këtu, do botë atje. Ndërko, kërkohen të meren masa për i gjenun, ndërko që në atë vënd që ju jetonit ishte ashtë i vëmpil, sa vetëm masa i gjenun. Me atë po përpichemi që ti mbajmë sa më pastër. Shumë familje që mbeten pas tre nga tërmeti kërkojnë zgjedhje urgjente, me qëllim që dimri të mos i gjej sërish në çadra. I dërguari i Shteteve të Bashkuara për dialogun Richard Grenell ka mbetur shumë i kënaqur nga pritja e presidentit Vučić. Në darkën e shtruar për nder të tij, serbët kanë kënduar këngë tradicionale amerikane. Vizita zyrtare në Beograd e të dërguarit amerikan për dialogun është mbyllur me një darkë të shtruar nga presidenti Aleksandar Vučić. Richard Grenell ka publikuar pamje nga mbrëmja ku zyrtarët serb këndojnë për Alabamën dhe Virginian Perëndimore. Serbët dhe Amerikanët në Beograd këndojnë për Alabamën dhe Virginian Perëndimore. Natë e mahnitshme ka shkruar Grenell në Twitter. Të pranishëm në dark përveç Grenell e Vučić ishin edhe kryeministri e Serbisë Ana Brnabić, drejtori ekzekutiv i korporatës ndërkombëtare të financave dhe zhvillimit në SBA, e të tjerë. Kjo nuk është hera e parë që presidenti serb bën pritje të tilla për mysafirët e tij. Në 2017, ministri i Jashtëm Ivica Dačić këndoi këngën e Osman Agës gjatë darkës së shtruar në nder të vizitës së presidentit turk Recep Tayyip Erdogan në Beograd. Qeveria britanike do të kërkojë ndihmën e policisë dhe ushtrisë për të siguruar zbatimin e kufizimeve të pandemisë. Kryeministri Johnson tha se masat anti-Covid janë të detyrueshme dhe shkelësit e tyre do të përballen me gjoba të larta. Kryeministri britanik Boris Johnson, në një deklaratë televizive drejtuar kombit të tij, theksoi se marrja e masave për koronavirusin duke e kthyer vendin në një izolim të dytë do të jetë e detyrueshme. Në rast mos bindje nga qytetarët britanik, ai është shprehur se do të rriten kontrollet policore dhe gjobat do të jenë më të larta.
Rreth 500 trupa të policisë dhe ushtrisë do të jenë pjesë e valës së parë të përforcimeve, thamburimet e mbrojtjes për mediat vendase. Një zëdhënës i Downing Street sqaroi gjithashtu se për të shliruar më tej policinë që të ketë një pranim më të madhe në rrugë, ata do të kenë mundësinë të marrin mbështetjen ushtarake, aty ku kërkohet, duke përdorur mekanizmat e provuar. Kryeministri britanik Boris Johnson ka shpalosur një sër masazh duke e kthyer vendin në një izolim të dytë. Gjatë një debati në parlament këtë javë, kryeministri britanik u kërkoi qytetarëve të veprojnë së bashku për të shmangur një rezultat edhe më të keq për sa i përket pandemisë. Masat e reja në Britaninë e Madhe parashikojnë mbylljen e të gjitha bareve, pubeve, restoranteve dhe ambienteve të tjera në orën 22 të mbrëmjes. Kjo si shtese masës ekzistuese së mbajtjes së maskave me detyrim në mjedise të mbyllura. Sipas autoriteteve shëndetësore, rritja e rasteve të reja në Mbretërinë e Bashkuar është alarmante dhe autoritetet kanë frikë se nëse nuk veprojnë tani, nga mesi i muajit tetor mund të kenë 50.000 raste të reja në ditë. Tesla premton të nxjerrë në treg një makinë elektronike me çmim të përballueshëm brenda 3 viteve. Kompania ka prezantuar projektin i cili vjen pas kritikave për çmimin tepër të shtrenjtë të makinës elektronike Tesla të mëparshme. Për të gjithat biruesit e makinave elektronike, Elon Musk lançon projektin e tij më të ri, një Tesla e cila do të kushtojë vetëm $25,000. Makina parashikohet të dalë në treg pas 3 vitesh. Drejtori i përgjithshëm Elon Musk gjatë prezantimit të Teslas në ditën e baterisë u shpreh se synimi i tij gjithë këto kohë ka qenë të krijojë një makinë të përballueshme, duke marrë shkas nga Tesla e mëparshme, e cila u kritikua mjaft për çmimin e saj të paarsyeshëm. Makina e re do të kushtojë $10,000 më pak. Pavarësisht këtij lajmi, Musk nuk i zbuloi të gjitha. Ai nuk ofroi ndonjë specifik tjetër në lidhje me automjetin, si për shembull, nëse do të ishte një sedan ose një crossover. Kjo ka qenë gjithmonë ëndra jon, që nga fillimi i kompanisë. Duke krijuar një makinë super të dëshirueshme për të shtrenjtë, nuk do të thotë se blerësit mund ta përballojnë. Pra, është absolutisht e rëndësishme dhe kritike që të bëjë makina që njerëzit në të vërtetë mund t'i përballojnë, tha Musk. Kancelarja gjermane Angela Merkel dhe presidenti francez Emmanuel Macron janë treguar kritik ndaj Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Ata deklaruan se OKB nuk po funksionon si që duhet, prandaj është e domosdoshme të reformohet. Kancelarja gjermane Angela Merkel ka kërkuar reformimin e Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Në video mesazhin e saj, Merkel kritikoi bllokimin e punës së OKB-s nga disa vende anëtare, por duke mos përmendur emra. Shumë shpesh Këshilli i Sigurimit është i bllokuar kur vjen puna për të marrë vendime të qarta. Ne kemi nevojë për reforma. Kombet e Bashkuara mund të jenë aq të suksesshme sa të bien dakord vendet anëtare. Kombet e Bashkuara mbesin brapa idealeve që i kanë vend vetes, sepse gjithmonë interesat e vendeve të veçanta pengojnë që sistemi i rendit të funksionojë si duhet. Kush mendon se mund t'ia dalë mban vetëm, gabohet. Problemet globale kërkojnë në të gjitha nivelet mirë kuptim dhe bashkëpunim për te kufive të vendit. Merkel theksoi se Gjermania si antare jo e përhershme në Këshillin e Sigurimit është e gatshme të mbajë përgjegjësi përballë sfidave globale. Kombet e Bashkuara mund të jenë aq efektive sa antarët e saj, veçanërisht kur bëhet fjalë për çështjet më të vështira të sigurisë, të tilla si situata në Libi dhe tragjedia në Siri. Është jetësore që pavarësisht pengesave, ne duhet të gjejmë një përgjigje të përbashkët dhe të zbatueshme. Ky ka qenë synimi i Gjermanisë gjatë antarësimit tonë jo të përhershëm në Këshillin e Sigurimit. Gjermania është e gatshëm të vazhdojë të marrë përgjegjësinë dhe do ishte e kënaqur ta bëjë këtë në një Këshill Sigurimi të zgjeruar. Edhe presidenti francez Emmanuel Macron e nisi me kritika fjalimin e tij në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Shtëpia jone përbashkët nuk është në gjendje të mirë. Bazat e saj janë gëryer, muret janë çarë nga goditjet e atyre që kanë ngritur vet atë. Macron u shpreh se përballë sfidave të shekullit të 21 dhe pandemisë, duhet krijuar një regjim i ri dhe kombet duhet të zgjohen. Zonja dhe zotërinj, kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë, mirupafshim.